Da shërëmiqë vini në këtë takim të radhës të drejt për drejt për mes emisionit për tejtë sërimës, do të qëqërojmë i dhe sondës e bashku në këtë rukëtim me hoqën në ekrem me cilin do të flasim për temat të tjera. Nërsa ju e dini, në pjesën e dytë emisionin do të hapim linjen që të bashkë bisedojmë. Mirë se vjenë hoqë? Mirë të kojmë vëja. flasim sot për qërështjen e mos pajtimeve që e, keni shkruar gjatë këtyre ditve, mos pajtimet në qëndrime e mendime në asë një mënyrë nuk duhet të prodhojnë fëtohje me smicë. A nuk mund të jemi vlezër edhe nëse nuk pajtohemi? Kirit situar pasta Imam Shafir. Si mendoni hojtë se duhet të trajtohen dadhime me smicëve? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah. është bëjar mbasë edhe për shkak të mungesës së nivellit të duhon të përzemërsisë dhe sinceritetit në një lidhje, në një miqësi, ose lidhje, që farë do mm -hmm. të qoftë. Mbase përshkak të kti deficitit të sinceritetit dhe të përzemërsisë, ka zonë vend egoizmi dhe pastaj edhe bisedat më të rëndomta për një tem të caktuar, e që parimisht e dim se ka mundësi që njerëzit të mendojnë ndryshe rëthasaj teme. Fundja, nuk jam onë autoriteti që në një, apo në gjitha temat, ose në gjitha to për qka flas, që në të gjithësësim janë ngulgure. Që të në thotë se une e, e hapë një temë në bashkëvisitim me ty, edhe është me shumë më shumë natyrë dhe ti ke drejt me pas një qëndrim tonin, mm. një mendim tonin, pas taj e ke dhe të rrimesh një elaborim si mas asaj që ti e ke kuptu atë teme dhe s'ko kur gjatë ke e që këto. E, me që thate, si kur mungesa e, e ati sinceriteti, e ka këthy e ka këthy, i ka këthy bisedat edhe debatet që do duhej të ishin e, e, pasurim I, hmm. i lojlojshmërisë të mendimeve, e kanë këthy në një, në një arenë përgleshjesh, hmm. ose përplasjesh. Dhe kjo pastaj nuk është befasu kur mungon të sinceriteti me së mendime. që pastaj... Element i Pastaj nëse nëse ti e, e ke e paracet një mendim i cilë është ndrysh e për mendimit tim, hmm. unë me automatizën filloj të mendoj se ti nuk e pate qëlimin, me ndriqut një të vërtetë, ose një, një, një aspekt të të vërtetës, por të e pa po, të qëllime fjesht vesh me më kundrështu mu, ose me më përulli, ose me më poshtnu, ose me vacit fjallën post, ose kështu me radhë, janë ato ato rjetat e marimangës cilat shëjtani pas taj i thur në mendjen e cilit do. Mm. Aty ku gjenë ka të shmëri për me, për me i plasu ato intrigat e veta, edhe filloj njerëzit me me uftohë në dërmjet vetë, fillon, fillon dashuria me u respekti fillon me u bo me i, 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 i thjesht, me i, i vogël, harrojmë, harrojmë, se në të vërtet, e, ka një mori gjanash, nuk janë të pakta, në të cilat, e vërtet, a mund të jetë shumë të rajtëshme, mm -hmm. dhe më thonë, Nëse ti thu kështu e o them, ashtu mundën të dyjat me qenë të sakta, nuk ka të lashe. Por edhe nëse, ashtë e një trajtëshme edhe fjesht në dy qëndrimet tonë të ndryshme, vetëm një një, një qëndrim ashtë i saktë. Në të gjitha rëthanat, prapë nuk është arsye për me u armitsu. Nuk është arsye asë për me u hidhru, asë për, për, as për me të metë hatëri. Pra, në asë një rast, mos pajtimet nuk duhet të jenë arsye për prishet mitësis. Shef Pujar, jo vesh prishje, po le tjetë edhe një... Zveje. Jo, le, le edhe dhe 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 një, një shqetsimi qastit, mm -hmm. i cilin do shtë mas, mas gjusë më ore, kemi me, kemi me haru edhe onë edhe mm -hmm. ti. Për arsye se hapim një tim tjetër edhe harojmë, që para gjusë më ore uh, nuk u pajtuam. Mirë po në përgjithësi, ajo që ndodhë është se njerëzit hynë hynë në një bised pa ndër një paramendim. Do shta hynë me njetin më të mirë. Mirë po gjatë rrugës të reguan të shkujdes shum, e pikrisht aty ku ka shkujdesje, shejtani i qëtë pritat e tia, edhe aty njerëzit armiqësohen, për arsye se nuk ka dikush që i armiqëson njerëzit më shumë se sa shejtani. Allah i madhruar qëfar thot lidhur me këte, thot kulli e i badi, je kullu letihi e ahsenë, thua ju robërëve të mi, kur të flasin, le të zgjedhin fjalet më të mira. Pse? Sigurisht, në parem, mi afton që na thjesht me zgjedh zgjedhin vetëm fjalet e mira, edhe, hmm. edhe nëse nuk i zgjedhin më të mira. Po udhëzimi kur anorë që ne të zgjedhin fjalet më të mira, është shkak të asaj që pason në ajetë. Sh sh in në shëjthane jenë zëgobejnë e hum, se shëjthane është aji cili i nëzith, ata këndrejt një një tjetërit. In në shëjthane kanë lill insani aduën mubina, shëjthane me të vërtet në relacion me njeriun është armik i qartë, armik i hapt. Për shka edhe kemi folur më pikrisht, i është javën e kaluar, pikrisht për këtë të të Edhe të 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 edhe të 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 u takun për një kafe, për një relax edhe si, si erët puna që u përplasum, kështu kach keq. Pikrisht për shkak tasaj se nuk jeshim të vëmendëshën dhe më thonë për qka mund të prodhoj një qka mund të prodhoj një bised. Dhe në fakt, hoqë, mos pajtimet nuk janë të njëjta gjithmonë, nuk janë të një nivelli gjithmonë. A që... mendoni se nga njëherë është e pritshme të shkaktojnë uh, tensione me smithshë? Uh, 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 shif Ti po thua, a, a është e pritëshme, unë, unë do të kisha thonë, a është e natyrshme, a është e natyrshme, mm -hmm. po a është e pritëshme, në të vërtet, ne do duhe që e, për neve të ishte e pritëshme një gjatë tjetër, jo detyrimisht shkaktimi i tensioneve, nga se është një gjatë cila quetë vetë për mbajtje, edhe sikur, sikur, dhe më thonë, në të gjitha situatat, në të gjitha rastet, të respektohej fakti se ne kemi drejt. Kur nuk do të kishim nevoj për vetë përmbajtje. Ose kur nuk do të kishim nevoj për shka, për sabër. A shtë kështu apo jo vjarë? Pra, tisa vlera vinë shprejhje kur krist, provokohen ato. Pikrisht kur provokohen edhe pikrisht atëherë kur kur ti nuk përshamë me ndimi edhe pse i sakt nuk të shmojt, nuk vlerësojt sa duhet, pse e ban tjetëri një gjatë tjilë, nuk e ban gjithmonë me tendencë nuk ka gjithmonë synim të keqë, Dikush edhe mund të keqë, gjithsesi. Mirë po, aj mund tjetë edhe i paditun, mund tjetë i keqë informum, aj me mendon se ashtu është e vërteta, ose aj me ndonë se, e ki pa njerëzit nga njerë në një bised, dy persona, njerë i fletë shumë, tjetëri i fletë pak, kjo që i fletë pak, është shumë më kompetent për të folë, shumë më i ditun, më i kualifikum, a i tjetëri shumë më pak i ditur, me gjitha të e fletë, pëse ndodhë një për arsye se kuj pa ditunin nuk e njefë këtë ditunin. Në momentin kur e njehë, edhe a i ndalët masandej. Nëse ka një trohë troh mend, a i ndalët, thot ka dalëse për këtë punë qenë, qenë ka kompetent këj burri që po përqëndron para meje, edhe, edhe i vjen turp ma tje edhe me fol, edhe me, me elaborun këtë aspekt. Si do të që qëtjet? Si do të që qëtjet? Sikur pra po them, sikur gjithë një të respektojë vetëm kur ki drejtë e kështu me radhë, atëherë vetë përmbajtja zdo të kishtë e kuptim. Po vetë përmbajtja ka kuptim pikrësht për shkak të asaj se ke arsyet hidrohesh, ke arsyet kjo arsyet të pezmatohesh, të prekesh, mirë por nuk e ban një gjatë tjilë. Pse? Për arsyet se tjetrin e trajton me një dozë të mshiras. Madje, këtu besoj që ban me thonë vetëm një trohë sabër me pas, nga se njerëzit nga njerën nga trohen edhe, edhe përplasën në nërmjet vete, vetëm se s'kanë mjaftu e shumë durim për të dëgju njën i tjetërin, për të dëgju elaborimin e tjetërit dherën në fond, nga se flasin me të njëtë atë tërme, andoshta të synimet i kanë të ndryshme. Dhe në bazë kësaj i bije që me synimet të dytë kanë drejt, mirë botë terminologjin nuk i kanë zedur të duhorën mm -hmm. për të, të elaborua. Fundja, përshka këtë të gjithë këtyre rrethanave edhe të gjithë këtyre situatave i dërguari sallallahu alaihi wasallam ka premtu ka përgëzu ka para la si duash mund ta quajm se do të fitoj një shtëpi në mes të xhenetit njeriu i cili e braktis polemikën edhe nëse ka drejt Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë se e, ka filluar një bisedë e padjallëzuar, e pahile, është shëndru në debat për shkak të mos pajtimit, pas taj... Ka kalu në polemikë. Ka, ka kalu në, në polemikë, kanë fillu njerëzit me, për... si me thonë, me e marë personale, e tash këtu mo, kam betë vetëm edhe një hap, edhe me mritë të armitsia. E para se me mritë të armitsia, i dërguar i sallallahu alai sallam, ma shumë preferant që të braktisit polemika, se sot të insistohet në qitjen në pahtë një dëvërdete. Pra, Pra, mm. i kemi dy alternativa ose me e qitë më pahtë vërtetën, po letë hidhërot bujari ga i le madhe, për mu e vërtetë ashtë ma e që mu e shme se sa bujari. E po, mirë, kjo është e saktë në parem, por nuk aplikohet në gjdo situatë. Ndërsa, në shumicën e situatave edhe në ato konkrete, më e që më për mu është miqësia me bujarin, se sa ngulja në atë që po po them unë... Në të drejtën time. Pa. Po, jo, jo vetëm në të drejtën time. Vërtetë. Po, po po them unë, për arsye se një gjojë e tjilë mundet edhe mas 5 minutave me më ndriqu. të qetësohemi mirë, edhe mundet mas 20 minuta me të më bujarë që atë temën që e lamë. Tash me hapim prap debaten? A e hapim prap, mirë po tash me qetësi se më kam betë edhe diska pa thonë. Mirë po këto normal, do të pas shumë kujdes për arsye se të regonë disa batuta <laughs> të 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 nga ato të, të, të kalume, thonë <laughs> disa armitsi që kanë zgjatë me vite, edhe pastaj një prit e atyre që kanë ranë bele, kanë thonë, sa të pament këshin qenë ata, ata gjushrit tanë. Pse, thot, për një punë që shto thot, kanë ramë bele. Tash, është kjo, që ishte pa, pasarës i palës tjetër, tha, pobre, edhe mund vjen ketë shumë se ka ndodhë një gjojë t'il, mirë pa e puna, nuk ka qenë kështu, po ka qenë ashtu, e këta binë bele prapë. <laughs> pasarës i të tine. Si që kujdet në rihapjene e... <laughs> rihapje e temave, ve. mund shkaktoj këtoj rihapjet plagëve, po, gjithësësi, si, donë mjeshtri. Ama, po flasë për meq, mm -hmm. s'po flasë për njerës që s'din të komunikojnë, s'din nuk janë njojnë frekuencat uh, valore njën e tjetëret, po flasë për meq që njëhen me vite edhe edin edhe që shë funksionon edhe truni njën e tjetëret. Në këtë rast, në njerë mund të atë për i miku të tanë, për i vlajt të tanë, një fjalë që mund të jetë lapsus, e ka përdor një fjalë që mund jetë shumë eronë, mirë po tjetë, disaj nuk, nuk e përdor fjalë, i ka rëshqit gjuha edhe thu, mm -hmm halal e ki për i meje, se nuk e pa të qëllim këto që ka e the. Po du me thonë, si kur ju më nga njerëzve një lojzë dhe mërgjërsia, e cila të imam Shafio, Allahu e Mshiroft, edhe të djetarët e më lejnë. Për zësi, për arsye se njeri ju sa më i ditur, sa më i ditur, bëhet më tolerant, bëhet më zëmërgjer, bëhet një kosisht edhe më i sjell Sot në mëngjesë e kam ledzu një thanje të mrekulueshme të dikujt. Thotë, sa e bukur, sa i bukur është avancimi në mosh, sa i bukur është avancimi në mosh, kur aj pastaj prodhon maturi, mirësilje, urtësi, vetë përmbajtje, tolerancë, vjen dikosh edhe fillon me bo më abet me ty. Pa varësisht a debat, a bisedë, mund të mungoj një nuansë e respektit, a i mund tjetë 25 vjeqarë, ti e 50 vjeqarë, shembol, edhe po je i matur, i vetë përmbajtë në tolerantë, e dhe gjonë me interesim, edhe pse atë gjonë, ndërsta i kam su pejteje, ose i kam su prej dikujtë që i kam su pejteje. Mm -hmm. Do më thonë, ti i dinë në gjumë, ma mirë sa i zë gjutë, me gjitha të trego është tolerantë edhe i vetë përmbajtë në shtë mëratë. Pse? Se mosha të ka përpunu, përvoja të ka bo matë matën edhe matë gëvendon. Edhe në këtë rast, pra, toleranca edhe, edhe zemërgjërsia është, është gjithmonë e mirë pritur. Pra përmes kësaj po të djetarët, mbrohet mitësia. Të djetarat kja shumë prezente edhe imam mm. Shafiu, kër i kështë të thonë ati, ati shokët vetë, a nuk mund të vazhdojmë të jemi vëlezër edhe nëse nuk jemi pajtuar për një qashtje, ajo për një mend ka ndodhë një, një debat në base polemik në mes tine, edhe si duket imam Shafiu e ka vrejtë se aji u prek kolego që debatun për një qashtje akademike, mm -hmm. u prek pëse nuk u pajtunë, edhe ju nëzithoj edhe i doli para në rrugën e këthimit ti në shtëpi dhe i kapi për e tha më falë. Ne, sa po e patëm një mos pajtim, por a i mos pajtim, a na pengot që të vazhdojmë të jemi vleza, mund të jemi pra, edhe nëse nuk pajtojmë për një qartë të caktuar. E, ajo i që është e dhimshme, edhe për keqardhje, është se janë disa gjana me shumë vlerë, për pikrisht ato nga njerë na përqajnë. Ta shmuj me, me, me pru shambull, pra shqysu me shambull ilustrohet mas mire. Në njerë që ashtit fetare, besimi në përqa. Nuk po flasë për pjestarë e besimeve të ndryshme. Se aty, elhamdule, akoma ka tolerancë. Ne, pjestarët e të njëti besim, nga njërë për që fetare, hidroheme. Pse kjo e ka kuptu një, një, një mesele kështu, a i shoku i tje e ka kuptu në ndryshe, edhe i gjëmë me, me u botë sopa, Të, të elaboru se kush e ka mirë ose kush e ka keqë. Ta është paramendo një gjahë e cila do të duhet të të bashkonte. Allahu i madhruar, ja përmend për i gamberit vetë, Muhammedit sallallari e sallam. I thotë Allahu i bashkoj me besim zemrat e tyre, si kur ti të shpenzoje krejt që ka ka në tokë, nuk do të arrije një gjatë tilë. Ta është paramendo që kjo të duhet me na bashku, se kjo i bashkon edhe ata që rëndom nuk bashkohen, me orë puna pashqë që me na përqa, A kjo është katastrofale, kjo dhe vështë të regonë se në neve, në mënyrën ton të mëndumit, të perceptumit, po ndoshtë edhe mbindjet tona, pa tjetër, egzistohen një defekt shumë i madhë. Ose rrafështë i tjetër, kauzat komptare, advetare, mm -hmm. patriotike, sa so për që njerëzit nërmjet vete në kësi kauzat duke insistu se cili se ja do të mira në vendit, kombit, njerëzve, shoqërisë, kështu me radhe dhe atë shumë e shajnë, atë shumë e një losin, atë shumë e etiketojnë një një Kjo është, kjo është, kjo është për studimt, për studimt. Studim. E mos të flasim pas taj për atë gjanat cilat njerëzit rëndom nuk i kuptojnë, ose i kuptojnë shumë si përfatsisht, e pastaj taj bohen si kur të gjithë di, thonë edhe, aty masane i përqami është e pashmangshme, pa si se ndohë Hmm. si se në tolë të, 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 të ne në shosërin ton, në një rafsh ku s'ka di diska që nga ka përqa ma shumë se, ka shruja politika. Fatë këtë sishtë. Dhe të kalem të këtë një tha tjetër. Të dëgjosh është më e letë se të flasësh. Edhe përgjithsi ka më pak. Në anën tjetër duke të dëgjuar ti do të përfitosh. Qka të thotë kjo shpreje, hojtë të dëgjosh është më e se të flasësh, Derisa ka shumë raste kur keni thënë në këtë studio se nuk është edhe lehtë të dëgjosh. Ësakt. <laughs> Ë <E>, problemi i vetë <laughs> problemi i vetë është se si po i marr mend mirë fjalët e pastaj pastaj po më godet me fjalët e mia. Ë të dëgjosh është më lehtë se sa të flasësh, ka të bëjë me çështot nga pak ndërsa të nalishe dhe të dëgjosh me vëmendje një elaborim ose një ligjerim, e, menoj se është sprov për dëgjuesin, a qësa është sprov për ligjeruesin, që nuk është letë edhe të ligjerash. Dëmë thonë është tem tjetëraja, ndërsa mm -hmm. në këtë rast të dëgjosh është më letë se sa të flasësh. E, e vërtetë është se njeriu për një mend është e ka obligim, ma te për të dëgjoj se sa të flas. Ka thonë dikosh për njerëzve të menqor, ka thonë zoti e ka kriju njeri o dy vesh, e vetëm një gjuhë. Me gjuhë flitet, me vesh dëgjohet, po duhet të dhonë dëgjimi dy hise e të folunit një hise. Nëse është në i farë logike kjo. Frazat mira. Po, të mira edhe, edhe për një mend të pastaj kur ti qitëshën në në, në, në në mejdan e shese ka, ka bukur shumë saktësi në, në to. E, të dëgjash është më letë që thjeshtë së është kur farë aktiviteti, veç rejnë edhe ndalës edhe nga edhe dhe këshyrë. Edhe përgjithësi ka ma pak, e tash përgjithësia e fjales është prej përgjithësive më thranda, ose ma mirë me thonë prej përgjithësive më serioze. E, i dërguar i sallallahu alaihi wasallam sikur se e dim se kjo mos është moto e secilit besimtar ku e beson Allah dhe ditën e gjukimit, letë flasë mirë ose letë heshtë. Pra vetëm këtë dy alternativa, letë flasë mirë ose letë heshtë. Mirë po, kur e kemi sigurin e plotë se ajo që dëshirojmë ta theme, të dëshirojmë të themi, vërtet është e mirë edhe e që Nuk jemi gjithmonë sigurët, është kështu apo jo. Mm -hmm. Në më thonë, shpesh herë jemi dishysh në hamendje, hajtë të themë se ndoshta po ja që lojë mirë po, kjo banë me ndodhë ndo nëse e bojmë shprehi, nëse bojmë sistematike njëtën tonë, atëherë aqë sa mund tjenë të qëluarat, aqë mund tjenë edhe huqjet. Huq e tash ashtë ma mirë, e, po e zonë tja qëllosh edhe të huqë, edhe të huqësh po aqë, apo është ma mirë të heshtësh. Unë mendoj se heshtja do duj në këtë rast ishte alternativa e parë, e pastaj e, të shkrepësh vetëm atëherë kur je i sigurët se do tja qëllosh. Pra, fol mirë, ose heshtë. Hesht. Mos fol mm -hmm. keqë. A ka mundësi dikosh të përmbahet në të i kësaj, pa dëshim jo. Të gjithë, ne i flasim, i ja aqëllojmë, por edhe gabojmë, mm -hmm. do të vlerësohemi, po edhe do të gjykohemi, edhe do të përbalemi me, me përgjësie, me rezultate, mm -hmm. si pas asaj që është dominante në neve. Nëse kemi fol shumë, e ja kemi qëllu, po e zonë, pjesën dërmuse të asaj që kemi thonë, shpresojmë që edhe aty ku kemi, aty ku kemi gabu, Zotit na falë. Edhe pse kujdesi, dhe më thëtë, është shumë i nevojshëm. E muadhi, muadhi, radiallahu Allahu anë, kore pyëtit dërguarin, sallallahu aleyhi ve i thaja, rasullallah, a edhe për atë që flasim, dhe të përgjigjemi, dhe të jopim logari, Tha, o muadh, a ka diska që i qënë njerëzit për mbësë në gjëhnem, ma shumë se sa ajo që kanë korë me gjuhët e tyre. Edhe thash, kur të ndalesh, vetëm nga kjo aspekti jonë fetar, po mundesh me e edhe aspektin e, si me thonë, ligjeve të ndryshme, kodeve penale të ndryshme. Trajtojë që është jë folurit. E shese shumica, e, në kuptimin fetar, shumica e gjunaheve janë me gjuhë bëhanë gënjeshtra, shpifja, intrigat, përgojimi, bartja e fjallëve, kufri, shirko, në mas të madhe manifestimet kryesore i ka me fjallë. Ato, ato që bojnë me vepra dhe fizike janë ma pak krasu se, se, se këto me fjallë, nuk du të them se cilat janë matranda, se pas taj ka elaborim tjetër atyre. Mm -hmm. Po një kosisht edhe kështu, do më thonë, njerëzit a ma shumë lëndohen fizikisht apo moralisht? sot në komunikimit me styre, ka dhe lëndime fizike, një, njërzit rrahen në dërmjet vete, gjuhen me armë në dërmjet vete, vriten, plagosen, e kështu me radhë. Me gjithate, e më e përhapura është lëndimet që ashka këtu njën i tjetërit me, me fjalë. Për këtë arsye të flasësh, është përgjithësi, andaj lypë vëmendje për këtë punë, për arsye se ajo përgjithësi dhëtë në bëjë më serios në qasin dhe, të. Dhe këni thënë hojtë se e, e, ka më pak përgjithësit të dëgjosh. Pra nuk e ke keni larguar e, dëgjuesin nga përgjithësia, sepse është ajo dhja që merë për të shka pastaj edhe po, do të pyetet. Po, ashtë, po, sigurisht, pastaj është asht, një loj përgjithësia dhe shka po të gjanë. Mm -hmm. Nga se me të gjutë kota, e nga rëkonë vetën me barë të panevojshme, me, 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 pa me, me stjera shë edhe me barën e përgjënësisë, gjithësese. Si. Ne kur e marim atë edukatën, edukatën cilën e jep islami në përmjetë Kur'anit edhe në përmjetë thanjeve të pejgamberit sallallahu alaihi sallam, e shohim se Kur'ani sh në mes shë në mëson që edhe edhe aty, e, si me thonë, edhe aty nejat ku nuk jemi akter, nuk jemi protagonist, po thjesht, vështë dëshmitar mund të jemi, po me gjitha aty, aty të aty flitën për gjona të këqia, edhe aty ka përgjithsi nëse, nëse qëndron, pra je i obligum t'i bojkotosh ato ndeja edhe ato të bime. Në më thonë, nëse dëgjani të flitet për, për fjallet e Allah o diqka keq, thotë qohoni prej aty, të mos rini, nga se nëse vazhdojni të rini, do të bojni si kur ata. Mm -hmm. Kështu që po, ka përgjithsi edhe të edhe të dëgjimi. Po në anën tjetër, duke dëgjuar, do të përfitosh njëri u mësan. Ma dje, unë mendoj se njëri u i menqor edhe duke e dëgjuar budalajnë mund të mësaj. Nga se nëse dikush flet keq, ti mësoh është qysh mos me fol. Po nëse të ka të ka qitë zoti në, në, në takim ose në shoqërim me diken që është mëj menqur edhe mëj ditu nëse ti, atëherë mundësia jote për me përfitu është shumë e madhe me heshti në thande. Ndërsa mundësia ose sfida për me e privu të vetëm për i përfitimit është nëse ti fletë. Në më thonë, e ke një njëri të ditën, prej cilit mund të përfitash, e ti e merë kohën duke folë ti, në më thonë, e ke humë mundësin me përfitu ti prej ti, thjesht e ke bezdis atë njëri, duke folë për gjanat panevojshme, ja ke kalu vetës kohën edhe mundësin me përfitu, edhe kësisoj e, e kuptan se duke të gjurë njëri u përfitan ma shumë, sesa përfiton duke folë. E cimë tutje, a ka gjë më të bukur e që meriton më shumë kujdes se familja? pasuria duhet të jetë në shërbim të përmirësimit të jetesës së familjes. Pse mendoni që familja meriton më mësë shumë të kujdes? Jo, ja, nuk është se mendoj, po është absolutisht e pakontestueshme. kontestueshme. Se që shtu mendojnë edhe te, që shtu mendojnë edhe krejtë ata cilët nga për cilin. Dhe thonë, nuk, nuk ka dikosh, po, ka njerë që thonë ndryshe, po ato e thonë pa mendu. Ata që mendojnë tonë e dinë se familja është Rëndësishme, e rëndësishme, është e bukur, edhe meriton shumë kujtës. Me ndonjë që pasuria është faktori kryesor për përmirësuar, mirëqenin e familjes? Pasuria, pasuria është gjo e mirë, pasuria është gjo e mirë, nëse mena gjo e të mirë. Kanë thonë, sa e mirë është pasuria e mirë, e fituar me halal dhe në mirë të ndershme, nëse është në pronsi të njëriut të mirë. Pra pasurinja mundet me kone edhe e keqe edhe e damshme. Te kjo thonje, unë e kompromend mm -hmm. kom familjen edhe pasurin, për arsye se këto dyja edhe në Kur'an nga njerë përmenden bashk për të e, në vën në pah një aspekt të jetës e kësaj bote. El malu, el benune, zine të lë hajatit dënja, thëtë Allah i madru. Ajo që e bënd të kanëshme edhe të bukur edhe tërhetë se jetën e kësaj bote, janë pasuria edhe fëmijat, familja në përgjithsi. Edhe për një mend, me e pas një anën për i dyjave, nuk je shumë i pasun as i begatun. Me i pas dyjat, është bëjge nivelli avancum i, i, i mirëqenjes. Po, nga njëherë, nga njëherë, nuk shkojnë gjithë një paralel, nga njëherë gërshetohen. Qështë ndodhë kjo? Për shembol, pasuria të tërheq në vorbulat e punës të trektis, të biznesit, edhe për të bo sa ma shumë pasunit të angazhohesh edhe, edhe me ndonë se thua si kur t'i kishte dita, 28 orë, se 24 nuk po mjaftojnë, edhe atë shumë je pash mas gjallnis edhe mas, mas, mas trektis e mas biznesit, sa so që në një moment e haron familjen. Ani pse motivin bazë e ke? Familjen. Po punoj për një mirëqenje timën edhe të familjes time. Uhum. Edhe nuk duhet haru se përgjithsia e se cilit prej neve pra nuk është fjesht vetëm të sigurojmë standard material fmive edhe familjes tonë, duke e harru atë pjesën tjetër për cilën ata kanë nevoj edhe cilën ata e presin pikrisht për i neve. Ashtë përkujdesja edhe ngrohtësia prindrore. Ashtë edukimi i fmive. Ashtë koha jonë për Ashtë ta. Ashtë koha, kalimi, pra, kalimi duhet, i një kohë. Pra duhet koha, jenë balansuara. Të po, duhet jenë shumë të balansuara nëse ka nevoj që të, si me thonë, po them kushtimisht, të shpërfilet kjo loj balansi, atër bën në favor të familjes me shku, por jo në, në logarit familjes. Kështu që une e them shpesh, jo rral e them bujar, edhe në, në ato ligjerimet e mija publike, hudbet gjumase, nderse, në ligjeratat e ndryshme, u them, që ka u duhen milionat, nëse nuk jetë duke i pa fmitë e tu të u rritë tash mund të tingloj që ditë shumë kjo, mirë po është e qartë edhe kuptohet -dhe. se qka po themë edhe qka po synoj. Njerëzit të në mas pasunis u kalon një vetë, dy, tri, s'ka pas kohë ndoshta me kalu, me kalu 5 ditë me fëmijën e vetë, me familjen e vetë. Nuk jenë 5 ditë në vetë, ndo një gjo e madhe edhe nuk është kjo e kërkumja për arsye se ato duhet ndoshta në bazë ditore ata kanë nevoj për ty. Pa, pra. Jo 5 ditë në vetë, po ata kanë nevojë vjetë orë në ditë me të cëndru në shosërimet ju. Ty mund duket, duket shumë, mm -hmm. mirë po kjo është e pakta që njeri ju banë për familjen e vetë. Kështu që e, pasuria duhet jetë në shërbim të përmjësimit jetesës familjes, mirë po nëse njeri ju ipet shumë, po mene e të pranë në përkushtim, në, në nëj punës, gjallënis, biznesit, trektis, e të nxashme, mund vinë një moment edhe të shef familjen e vetë edhe t'i duket familja e huaj, t'i duke në fmijet si kur nuk i nje, si kur, si kur edhe ata nuk e njohen, fillon të komunikoj me ta edhe, si me thonë, lidhja me ta është shumë eftaht, shumë e zbet. Në një farë mnyre, shëndrohet baban për fëmijët bankomat, kur kanë nevoj, e shtyp një pin, i tërhejsh disa mjete, mirë po, jo edhe me gjithë prehje, pra, me gjithë ngaqësi, a të të tjera. që gjithë pasuria mund të shkojë në, në familje. Por hoqë, në konteksten e kësaj që po flasim, e, ajo që më kujtuat është qështja e, e bubekrit. Gjithë pasurin e ti e dha me një rast, por jo në familje. Si shpikohet kja? Por jo në familje, që ishtë? jo në familjen e ti. Dhe thonë nuk e shpenzoj për familje, pa e shpenzoj për dikun tjetër. <laughs> e ka shpigu vetë e bubekri këte, kër i ka si. thonë pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, o e bubekri, qka i la vetës edhe familjes? qka ka thonë? Allahon. Allahon edhe të dërguarin dërguar e ti. Kjo është, kjo është një dëshmi, ose kjo është dëshmi multidimensionale, të regonë shumë gjana. E para e të regonë për kushtimin e bubekrit për kauzën. E dyta e tregon një gjarë shumë të rëndësishme që ne nga njëherë e harrojmë, në basë një pjesë e jona edhe nuk e din. Ajo është se, nëse Allah i madhruar ka caktu që ti tjesh i pason, kretë jepe, kretë shpenzo, kret që ki hisdorë për i saj, prap i pason kime mbet. Dhe këtu vjen shpreja e që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se asnjë pasuri nuk është paksuar nga dhënia, nga sadakaja dhe lëmosha. Kështu që njeri ju sa tje, posa sa qërështë kër e ka të qartë ka uzën edhe është i përzemërt për Allahun, ajo veç ka mi u shtu. Edhe nëse ka nevoj pastaj që për mirëqenjën e familjes ton të sakrifikojmë diska, ajo është pikrisht pasunia. Dhe thëmë, duhet të sakrifikojmë pasunin për familjen, e jo familjen për pasunin. Dhe nëse duhet heqë dorë për i diskaje, Heçdor për pasurisë familjes e Alen Allahun edhe pejgamberin. Çka do të thotë mi Alen Allahun edhe pejgamberin? Çfarë të udhëzime madhështore të cilat të cilat i japin kuptim jetës son edhe atë jo vetëm këtë botë, por edhe botën e përtejme. Dhe ato ato mësime, ato udhëzime të cilat ë na mësojnë si të bëhemi të pasur sërish edhe atë jo vetëm në aspektin material, por edhe në atë jo material shpirtëror e të ngjashme. E, nuk ka pasunim atë madhe, se sa një mësim i cili prindit i jep shumë vlerë, po një kosishtë edhe fëmijës i jep shumë vlerë. Edhe bashkëshortet në nërmjet vetit, edhe burit, edhe grus, i jep shumë vlerë. Së të mësimit, Allah të fuqë plotë jenë ato. Edhe tash me pas mundësi me me i qitë në me i ekspozun në ofert me qmimet caktume, prapë dhe të boheshim të padrejt, se së të ishim gjenim i qitë qmimë, respektit bashkëshortor, ose me i qitë shmem respektit që duhet ta të kultivojnë fmijet për prindrit e tyre, ose kujdesin dhe mshiren që duhet ta kultivojnë Penit prindrit për fmijet e tyre. Janë gjona këto që nëse i kuptojmë drejt në një, në një list prioritetesh, në një renditje prioritetesh, atërë se si cila do të alu i rolin e vetë dhe se si cila, si cila do të afitoj një shije që, që do t'jep ambalsi edhe jetës. Edhe nëse ajo nuk është e ambalsa duhet, edhe nëse është e vështirë edhe e hidhur, me gjithë atë familja, sidomos, i ban edhe sprovat edhe, edhe brengat, i ban të përbalueshme. Andaj, e, unë shpesh bëj apel, shrydzoj rastin edhe këtë, edhe këto, të bëj apel që të mos në mashtroj pasuria nga se gjonat në këtë jetë duhet me stjera është ti të shfrytëzojmë, po edhe ti përjetojmë, po edhe të angazhojmë për to me një ekwiliber, me një balans. Disa tri, po sasërësht nëse Allah i madhruar u ka dhonë në mundësi që të fitojnë edhe të pasurohen shpejt, nga njëherë njëher këte e bojnë në logaritë familjesë që është logaritë familjes, si kur e lon familjen mas dore edhe si kur i ipen pak si te për mas punës edhe mas bizneset. Edhe në këte ndoshta nuk do të kishte shumë, shumë, shumë të keqe. Mirë po e keqe e paracitet atëherë kër njeriu fillon duke vrapu mas pasunis, fillon e haron edhe zotin edhe shkel aty ku nuk dohet me shkel. Për arsye se gjendja ekonomike për një mend t'i hapë disa dyre dhe disa mundësi që nuk janë të gjitha të mira dhe të kandëshme ato mund duken tërheqëse, mm -hmm. mund duken tërheqëse, mirë por nuk janë të mira janë, janë të damsh me shumë edhe posa qërështë nëse nëse një e, një favor që ti mund është me a bo vetët me paran të ande e ajo mundet me të hakmarë dhe me të reflektu në familje ma mirë mos e bapë ma dje e vatë pasoni, ma mirë mos e fita këtho mm. rrim ma shumë me familjen e fito ma pak ama ruje familjen, ruje harmonin ruje e, për arsye se nesër i bon milionat, i bon miliardat, mirë po aja që të ka ikë nuk mundesh është me e kompenzu. Menoj, kur i të gjojmë, bujarë, nëse përpicemi, nëse, nëse mendojmë për begatit e kësa jete, unë mendoj se harmonia familjare, harmonia familjare, s'ka qme. Para mendoj, kur shkon shpeti edhe bashortja jote, të fmi tu, gëzohen pëse e në ti. Po e dhe ti, me zypret me shku në shpesë, se të ka mormali me i pa, po qëfar atmosfere kriohet aty. E, e, atmosfere e nxullore, atmosfere e, e mirë. E dhe paramendo të kondër të në, kur mungon gëna harmoni, e dhe ty nuk të shkohet në shpesë. Ajo shpreja që e kanë thonë të moqmit tanë, ju ka bo shpia okë. Ok. Në mm. më thonë, pritonë me shku në shpe, për qëfar arsye? Për arsye se nuk e, nuk ka investu, nuk është kujdes që me erujt harmonin familjare e cila fjesht Allahu kështu e ka kriju familje. Pra të ruat ajo, ajo në grotësia. Më gjallë e bejnë e kom, me wat dhe e rahme. Allahu i madhrua thot dhe bërin mes jush dashuri edhe mshirë dashuri edhe dhe mëshori, para me familjet që janë të ngritu në mbi këto dy themele, dashuri edhe mëshirë, janë familjet mërkullushme, ata e kanë dunjanë, pa më vërësishtë so pare kanë, ata i kanë të gjithat mirat e dunjasë. Mirë tani, e, ne do të shkutimi vetëm për pak qasës dhe shërmiqë, me pasër këthejmi për të bashkëpise duar për mes telefonatave dhe mesajzheve. Për këthyre dhe për të varduar tutje me këta emision, do të mirëpresim në vazhdim telefonatat tu e dhe mesajë, jemi drejt për drejt edhe në Facebook, ku mund në shkrujën në koment. Lërës ta rëgjime njëfton se kemi telefonatën e parë, të cilën do të inkuadrojme një herë, alo? Alo? A dështuar kjo telefonat, është jetra në pritje, ja, alo? Purnoni? Purnoni? يعني نكوادرو نميسيان على السلام عليكم عليكم السلام هو البرد المير هيدا البرد سبوت بريسن فيه آه الحمد لله فيه مير الحمد لله تيو <applause> دا جو جو فا do të jetë dy hadithe lidhur me temën e parë edhe të fundit. Po. Uh -huh. Për temën e parë, hadithi është ky. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kush heq dyer prej polemikës, e nëse ka drejt. Kush e ruan moralin, e kush larguhet prej ranës, ja garantoj shtëpi në xhennet po diskutimeve, po debateve, mirë po ju me tu në të nolë të asis për ndullë zakonisht edhe kështu në publik, e në familje, e kështu më rallë, mirë po nuk ka nevoj me, me u hasmu ose me u totalisht me, me i prish kështu rapurët ka qëfellë dhe me hëmë, edhe... Dhe fitjetër? A hadithi tjetër është më i miri për i besimtarve është ai që është për familjen e vet. Faleminderit shumë. Ti e dukuim fëmijë, me fëmijë e me gra e me krejt familjen në mënyrë që kemi një jetë të shëndosh, sepse për mua familja është shkollë. Shkollë në vetë. Allah ju shpërblej për mundësin. Amin edhe ty falemderit shumë Alda. Dhe gjojme i herave tjera. Aleikum selam. Në kuadrojmë telefonatën e radhë, salam. Selam Alekum Aleikum selam. O bujarë, neve të moshurve në kanë betë pak fjallë në përzandë e po për dëshëroj me i hargju që të sepona ofrohet <laughs> vdekja. E përpesh për vdekjen e kam pyqe së hoqën e nderuar. Në Por, nëse hoqëja e elaboron mirë, e nëse jo, unë nuk si hidro. Cile është pëtja ju jo, e, haji. Në hadisin e Muhammedit dhe Aleselam, e në porosit që ta përkujtoj së atë në e krisë rëhati në kësaj rë bote, e kjo është fjolla, e kjo është fjolla, për vdekjen. Kjo është komitarë në tri pjesë, e para, ardhja me lekut e vdekjes, dhe para me lekut në kjerë dhe munker. E dyta, ku që ndrojnë shpirë të, të rëndonë dhe të jë bësintarve dhe e treta, atakohen e jetën për shpirët e familjorve, parefisit dhe migjve. Dhe ku shvillohet kjo jetë të në nërin në vërreza, një hapëtida që dhore, apo Allah e din masmirëti. E shenetarikum vërrahmetullohi vërraketu. Shenetarikum vërrahmetullohi, falemderit shumë haqi për këtë një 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 Atërë, do të vazhdojmë, trajtojmë atë që farë tha Albeti, në faktë zxodhët dy hadithe për dy prej temave që trajtojmë hoqë. Albertin, Allah o rëvojtë, i ka do paracitje interesante shumë, për mu janë atraktive, për arsye se mjepin me kuptu se Albertin a për cilë me vëmendje, dhe deri sa ne flasim ati i kujtojtë ndër një citat, ajet, hadith, edhe kjo për një mendë, e bon meritor për respekt atë gjallë Allah e rujtë. Dhe gjithëse si, hadithet, atë at, parin që e përmendi Alberti, unë edhe veç e citova më mm -hmm. herët, aji që e braktis polemikën edhe nëse ka drejt gara garantohet një shtëpi në gjennet. Hadithet jetër se gjithashtu është hadith i gjithnjohur, po mm -hmm. me gjithë atë e ja, ja, harrojmë shumë. Khajrukum, khajrukum li ahli. Ma mirë për juve është ai që është ma mirë me familjen e vetë. Edhe une këte shpesh e thëmë me fjallë të mija, thëmë nëse dëshiran certifikatë e i burë i mirë, atë certifikatë e merë në shpe. Pa. Dhe më thonë në shkrimin kryesore dhe vullën, kush e qëtë bujarë? Këtë rast gruaj. Ja. Këtë rast, po gruja e qëtë, mm -hmm. ani pse ka disa bura <laughs> të cilët me ndojnë se nuk kanë nevoj për atë certifikatë, Me gjitha të unë më ndoj se pa atë... Dhe gratë ka nevoj për certifikata. Nuk po e, shef, nuk po e kontestojmë atë, po jemi duke folë për burat. Edhe burat për të certifiku për bura, sigurisht që një një vlerësim e ka qasja e tyre ndaj grave. Nuk është se, shef, një grua, një bashkëshorti e cila ka pranume e kalu jetën me ty, nuk të uren të adhëmë të mirën, është në gjendje kushe di shka me bo për ty, me gjithë atë e të respekt, për të kujdes, për të atë që e meriton që të ka obligu zotë i për të fëqeshëm e këtë punë. E posa sërështë, aji cili është mës tjera edhe fetar, e ka kras motivit njerëzor që është natyrshëm eksistën të ne, e ka edhe një motiv shtes për arsysi për këtë punë kime dhonë logari edhe para zotët. Kështu që nuk ja vlen, nuk ja vlen me ranë në këtë provim, se pastaj taj asë një provim tjetër së mundëm me e kalu, kjo është provimi bazik. Ka familja. Po. Ishte hajgjizjaja dhe përmendë një tjetër hadith të që është ja e përkujtimit të vdekjes. Po, hajgjizjaja i boni do pyqje interesante shumë edhe shumë mirë e, e, e nënvizoi në fillim, tha edhe nëse nuk më përgjizit, hoxha nuk i dhënohem. <laughs> jo se hoxha nuk ka dëshirë me të përgjigjë, po E janë do pytjet cilat nuk është edhe se kemi përgjigje për to. U dhe kuru hadim e ledhat e lmaut, kështë të thotë pejë gëmbejë shpeshtojeni kujtimin edhe përmendjen e ati që ju është katron lezetet edhe knatsit vdekja. e aja është vdekja. Vdekja, rarisht nuk është vdekje. Vdek, kujtimi i vdekje së gjallëri. Nga se i vdekun është aji i cili nuk ani pëse fryman, a i cili nuk e beson botën tjetër, a i cili nuk përgaditat për botën tjetër, a i cili e, duke me se të gjitha janë vetëm këtu, e hum për shansën për me jetu atjet ashtu që shduat, ajo, e, dhe thonë, me jetu gjallërin e plotë në botën e përtejme, edhe të përjetëshme. E, me leku i vdekjes, edhe mund kere, edhe në kiri, janë nuk e kuptova që ka kësë sakt pyetja e haqizjajt mirë, po, po du me përmenë në diska interesant. E, ne gjithmonë, kur flasim për me i, fl i përmendim, e, si me thonë, edhe si shambull, kur dojmë diken me lafdu, themi, ish i mirë, si me si angel. Në të vërtit, janë disa me të gjithë janë të mirë, pa të shim mirë po detyrat i kanë për njerëzit pak matë pakantëshme me leku i vdekjes, për shambull, dhe tyra e ti është me na e marë shpirtin, me autorizimin e Zotit fuqi plot. Nërsa atë dy me leku tjerë munkere dhe ne në i shkojnë në varë njeri u të sa të varoset, edhe i a ja bojnë ato pyetjet e famshme, cilat ë, ë, është e gjithë diton, dhe vëndon, cilë ishte Zotit cili cilë ishte feja jëtë, dhe kush është pe jam beri jëtë. Ku janë shpirtat pasi që të vdesim, kur rinë Më thonë drejtër nuk kam përgjigje në ata atë takohë në dërmjetë vete, asë këthe nuk e di, Allahu e di mas mire. Kur them nuk kam përgjigje, nuk do në thotë se përgjigja nuk eksistan, uh -huh. po mund të jetë mosdia ime ajo që më bandë pa jo kompetent për tonë përgjigje. Dhe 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 më të marim një tjetër telefonat, ala? Ala, mi më selam aleykum. Mi më rama, selam unë më shumë dhe ishta me kalëzun i të regim në Sabon, dhe më dhe me medhonja 2-3 minuta ku në Sabon. A shumë është 2-3 minuta, të lutë, mimi në fund të emisionit, vetëm shkurtë dhe, dhe kalën pytje. Aha, a, nëse. E, dhe ishta me apo uqës në pytje, kësu se mm -hmm. në me këtu ashtu në Evropë, ka fillu shumë kë konvertimi, dhe më thonë, konvertim të mojë dhe kanë jekit fjallën, konvertim e kanë bën reverse të dhe islam, adin, edhe du me ditë që, A ka diçka kjo të bonës gjithë këj konvertim që po bëtë? Jo, për krishterëve më shumë për evropianëve. A ka diçka të bënë me fundin e botës me me kiametin apo është vetë njerëzit e kanë gjetë udhëzimin edhe e kanë gjetë, si më thon dritën e e, e dynjons, Edhe feja islame është tu për hop më të mëdha, shumë më të mëdha. Qartë, po, ndërrit shumë. Dhe tani s'çarin pak më shumë pe hoxhës nëse bën. Po tani do të s'çaroj hoxha. Falenderojmë për telefonatën, një kuadrojmë një tjetër telefonua, sala. Selam aleikum. Aleikum, selam. Uh, dhe shëta një avon i ty tjë rëf, uh, prindë të tamë. Po? Uh, po bënë shumë, po namë shumë. Që kjo është që si që po namë shumë, në më stëtë. Po më alkanë, më një amat këshia. E qartë. Që kjo pikë janë. Falenderit. Falenderit fundi është fundi botës kjo fakti që shumë njerëz po kalojnë në islam a lidhet me kiametin fjala kiamet është fundi i botës ose ringjallja po fjala kiamet e ka edhe një edhe ne përdorim që ne e kemi për shembull një herë do një, her, një fortunë shiu ta se e borë thë, mos ti lash se është kiamet mm -hmm. do të thonë është diçka e e jo shumë e këndshme kalimi i njerëzve në islam nukon on asë një mënyrë kiamet. Asë nuk është afrim ka kiameti, asë nuk është paralajmërim i kiametit, po është ma shumë selamet. Ata dalin në selamet edhe edhe e gjenë rrugën e vërthet. Kiamet është konvertimi për islamet, që fatë të na po ndodhë nga një herë edhe pse personalisht si jam halat të e marë seriosisht këtë farpune për një arsyje se pjesa dërmuese atyre të cilët po shihen duke duke i trumpetu kësaj gjaj, se fundja së cilin këtë jetë është i lirë me zjedhë shka donë, edhe mm -hmm. dhe ne së me zarë, as me e majtë musliman, as dikon me e këthy në islam, as së cili bëndë shka donë, mirë, po trumpetimi është pak shqetsues e që ata janë të bo kiamet. Ata janë të bo kiamet për arsye se keqë përdorimi i këtyne kalimeve në, ose të ashtë quaj, të quajtore, braktisit të islamit, vrejet se janë individ të cilët nështë edhe nuk kam pas qatë shumë lidhje me islamin, e kjo ka refleksion negativ edhe në edhe në strukturën ose në në substancën komptare, e mbi të gjitha e vë në shënjestër harmonin harmonin shoqërore që e kemi ne si komp edhe në mes besimeve të ndryshme. Uhum. Andaj, kushtë do të që prejkën këte, pa dyshim se është duke na rizikut të gjithve, pa preja shtemë ndërsa kalimi i, i njerëzve, e, sidomos në përëndim në islam, nuk është dukuri ere. e re. Ka fillu që me, me dekada ma herët, edhe kryesisht e bojnë njerëz cilët informohen, njerëz cilët kanë jetu, ndoshta kanë provu shumë gjana njetë, mirë po asë nuk u kanë ngopë shpirtin, asë nuk i ka përmbush, edhe në momentin që kanë në kontakt me islamin, në e kanë pasë se që to të qenë kanë të gjitha ato përgjigjet cilat i kam lypë, po dhe një mori përgjigje është tjera cilat s'kom ditas me i lypë se islamit përmbush problemet është veç me e njoft disa njerëz nuk e marrin mundimin me një njoft islamit për këtë arsuj dhe i kanë ato qasjet e, që nuk duhet me i pas andaj e, kalimi i njerëzve në islam e ka shqoqëru islamin prej filave të eksistencës ati Kur mm. bo Muhamedi sallallahu alaihi wasallam pejgamber ishte ishte muslimani Net. i vetëm. Pastaj kaloi Abu Bekrin Islam, pastaj kaloi Hadija radhiyallahu anha, pastaj Ali radhiyallahu an, pastaj Filani, pastaj Fisteku, domethën Islamin e, e kalimet e njerëzve në Islam, për arsyeja se është fe e hapur për çdo njeri, është thirrje e hapur për çdo njeri që don më e prano. Mirë, thot prindi po mallkon shumë. Ë, po, është për më ushtetsu, është për me ushtë edhe e, më vjenë mirë që ti e ke marrë me shqëtsim këtë punë. Mundohuni, e, mundohuni, para se me e trajtu një gjendje, mundohuni me i trajtu e, shkacet, pëse po vjen derit e qajo, pëse prindi i juj e, vjen në gjendje që me malku. Mundohuni ndonjoni për juve me shumë maturie dhe kujdes, të e pasë parasysh se prindi me gjithat e mbetet prind, me i tregu se nuk është mirë me malku. Mundoni me ja treg vrejtje nëse e keni atë mundësi, nëse e keni atë atë afërsi, kur them afërsi, e kam fjallën afërsi e, e komunikimit edhe të bashkëbisedimit me te, se më mirë është me përmenda Allahun, më mirë është me rasha hadet, ose me qu salavat, se sa me malku, por nuk prish punë nëse është mundun, prapë edhe me i tregu për pasojat e malkimit, se është gjaj keqe, se është gjuna, se është rëzik, pas taj që ato që me, po e malkan, shumica njerëzve që malkojnë, po sa qërështë prindrit të afërmi e kështu me radhë, nuk e kanë për një mend. Edhe me njerë bom pishman, pse thash, mirë po atyne du të mi e thonë, e qka nëse Allah në qatë moment të pranon qatë lutje, qatë malkim? I thuzë zotit vrath, qka nëse Allah e vret qatë person? Qka bandje? Kështu që është mirë këto biseda me i bo, po pra po thamë, derisa është në pjytje prindi me i bo me shumë maturi, me shumë mirësjelje, edhe me tjera është bërë një doa që Allah i madhruar me e përmirësu. Mirë po ato shprehi të këqia, si kësë është malkimi, dhe më thonë si shprehi e, e fjallëve, mundën me u largu me tjera është edhe nëse përpichemi me i zavendësu me shprehi mira. Në këtë rast, malkimin me i zavendësu me dhikër, me salavat, me qëka dhe qoftë. Vazhdojmë të utje, marëm një tjetër telefonat, alo? Alo, nëne? Njerë, ledhëm një mesaj, sot, nëna falet ullur, nuk mund të ngritet në këmbë. A e ka se vapë? Po, pa dëshem. Njeri u i cilin pa mundësi, njeri u i cilin pa mundësi për me qëndru në kam falet ullon, e ka se vapin si kurse me u falin kam. E, për arsye se edhim, Namazi nuk ka alternativë, dhe po thonë, s'ka mundësi njeri me thonë, s'munde me u falë. A kretë ato pjesë të namazit kanë alternativa. a s'mu i me najtë n'komë, okey, falë është ullën, s'mu i me e bë këto, e ban kështu. A po po thonë, s'mu i me marra abdesë, merë të jemëm, a namazi si namaz, si koncept, s'ban me e lan. kështu që kretë që ka s'mundë të njeriu me e bë, e ka është problemin, sikur me e bë, kur dëshiran, kur ka njetë sinqert, kur e dëshmon para Zotit në brendin e ti, se sikur të kësha mujt, e kësha bat, po. Pra, sikur të kësha mujt, me u falin kom, kësha falin kom, po, së po më majnë kom, Shpërblimin e ka të plot, inshallah. O dhe, inkuadrojmë me telefonatën e fundit, alo? Uh, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Uh, e kam një dispikje për hoqën e ndërumë në Seban. Po, vetëm më nëni. Nona uh, jam një kodikon 7-10 hoqë edhe soha është në marë zvitje e regullë, të i falë pas vakët, po kur falët të ju përzion shumë curët. Mm -hmm. E, do me të pyt, a e ko hara ma nëse për shambull i falë vetëm fordëve, edhe e kam një pytje tjetër, në e nga duk një, babi nga kam të ikë para disa kohësh, para dhe dhiteve, mirë po edhe ajë nga ka nëmë shumë, ka malku shumë shpesh kur ka qenë nervoz. Edhe tash, edhe pse ka kalu një ku, nuk po kemi shumë fatë në martesën edhe vlau. A ka mëjtë uh, me kanë t'i shkanë t'i kemë shkohi që babi nga ka nëmë. E qartë është përgjëja. Falin derit për telefonatën. Falin derit edhe juve, natën e mirë. Natën e mirë. Dhe ta bën me i falë veçfarëzët, po, për shkak se po i... Bon, realisht ne, ne veçfarëzët i kemi obligemë. Do të thonë bargjë kemi vetëm farzët, ato tjera të sunetet janë nafile, nëse i falim kanë shumë vlerë, pa dëshem, por nëse nuk i falim, nuk kemi përgjithësi, kjo është përgjithja juridike për këte. I përzihen surët e kështu më radhë, është e natyrë për njeri unë që avancën moshë nga pak me elshu edhe me morja. Kështu që nëse e bon atë që mundet me e bo, shpresojmë Allah t'ja plëtsojmë më shiren e ti atë që s'ka mujtë me e bo. Në të këtë ndikuar, sa po, të kemi babajt nuk, në jetën e tyre nuk tani. Nuk muj asë unë, asë as kusht tjetër nuk mundet me të thonë se e, ka ndikuar, ose ju ka kapë ndo një malkim, edhe nuk do të dëshiroja, nuk do të ua preferoja që ju të mirëni me këte. Mos, mos, mos i manin menda aty. Filoni me u botë mirë, sa është e mundën, mi u këthy zotit sa është e mundën, mi drejtu ati me lutje, që Allah më jau hapë rrugë të suksesit njët, të gjitha aspektet, edhe martesa, edhe të gjitha tjerat, po një kosishtë mos harani, lutuni për babën e juhi, lutuni mirë, Allah fale, Allah më shiroj, Allah të në gjennet, ne mundësat që të bashkojmë në gjennet, pas të gjatë lutjeve, mos harani edhe vetën të ujë, që me u lutë për vetë që Allah më jau dhonë sukses në gjitha fushat e jetës. Falenderës, shumë, falenderës, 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 falenderës,